Zahir Beqiri, që ushi bashkë me vëllain e tij, sot erdhi në gjykatën themelore Shkupi 1 për rastin e njohur Fabrika Parafera. Për seancë anulua për 25 prill në mungesë të dhënave. Avokati i tij Miroslav Vujić tha se Çaush është dënuar siç i kishte dhe është përballur me kërcënime për të pranuar se gjoja materiale të përgjuara i ka marrë nga kryetari i LSDM-s Zoran Zev dhe i shefi i DSK-s Zoran Verushevski. Vujić tha se kjo ka ndodhur gjatë procedurës hetimore në prokurorinë themelore. Pasi që thot se e kanë maltretuar, a i me siguri ka dhe prova për të dëshmuar këta. Avokati Vujić thot se klienti ti nuk përmbahet në paraburgim për aferën e përgjimeve, po për pretendim për disa letë njoftime dhe dokumente. Akt akuza nuk ka të bëj për ndonjë bisedë përgjuar, apo për përgjimet. Ajo ka të bëj me disa dokumentacione dhe letër njoftime. Pra, çdo gjë tjetër që është thënë në publik, duhet të hidhet poshtë. Përndryshe kundër Zahir Beqirit, Çaushi rëndojnë disa akuza për kryerjen e veprave penale, ndër të cilat edhe falsifikimi i dokumentacioneve dhe keqpërdorimi të dhënave personale.